Ministri i Shtetit për çështjet e pushtetit vendor Arbian Mazniku, i shoqëruar edhe nga ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, zhvilloi një takim me kryetarin e bashkisë Pogradec Ilir Xhakolli. Fokusi i këtij takimi ishte paraqitja e problematikave dhe kërkesave të pushtetit vendor, një tur takimesh që ka nisur me të gjitha bashkitë e vendit për t'i futur ato më pas në rrugën e zgjidhjes. Në këtë takim Xhakolli renditi si emergjente tre çështje: heqja e fashës për nivelin e pagave, ndihmë konkrete për borxhin publik dhe financimin e projektit për tre akset e Mokrës, e cila do t'i hapë rrugë zhvillimit të agroturizmit. Ne duam të dëgjojmë nga juve listën e problemeve, por edhe që kemi mundësi që dhe stafet të dëgjojnë nivel teknik, edhe pastaj avash avash të fillojmë të japim rrugë. E qini ka prisë 1.000 banorë, unë kam 94, një fashë kemi. Nësësi, për çdo njëri duhet eqyre, për çdo bashki duhet eqyre, sepse atje diskutuam me së mundën të gjirësh një arkitekt me ka qimi lejkë më se gjendo. E dyta është borgji publik. Jemi të pa mundu dhe ti përbaluar. Nërkohë që nuk mund da bëjmë të agroturizmi për shkak mungesës infrastrukturës në zonën e thellë të Mokrës. Në fund të takimit, ministri kërkoi që të gjitha problematikat, kërkesat, projekte të listohen dhe të paraqiten zyrtarisht pranë kësaj ministrie. Do të duhet kisha një listë të projekteve që ju kemi, e të rrëta dojë që të kishim një listë të bugjetit të të ardhurat të bashkisë, vetëm të ardhurat tuaja të dy viteve të fundit, pra dhe 22-23. Dhe nëse ju keni gati edhe një plan për 24. E katërta do duhet kishe një organogram strukturë të bashkisë, bashkë me nivelin e pagave për gjithë pozicionet që keni edhe Ky tur takimesh që po zhvillohet nga ministri Arbian Mazniku ka në fokus forcimin e marrëdhënieve mes pushtetit lokal dhe atij qendror.